Kudo në botë ekziston vetëm nga një akademi shkencash. Ky është qëndrimi kryesis së Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Maqedonisë, e cila kërkon që ky institucion të mos përfshihet në debatet të politikës ditore, pasi ato i përkasin institucioneve shtetërore dhe kuvendit. Nga Akademia e Shkencave thonë se janë formuar që nga 1967 me emër eminent në përputhje me standardet dhe kriteret më të larta universale e shkencore, e mbi të gjitha ka qenë shtyllë në ndërtimin dhe ruajtjen e identitetit dhe shtetësisë së popullit të Maqedonas, si dhe popujve të tjerë që jetojnë në vend. Partitë politike dhe ndikimet e tyre nuk kanë pasur kur vend në akademi. Nga themelimi i saj e deri më sot, antarë të akademisë kanë qenë pjesë të popullit Maqedonas, por dhe të gjitha bashkësive etnike, thonë nga Akademia e Shkencave dhe Arteve të Maqedonisë. Por ndërsa Akademia e Shkencave dhe Arteve të Maqedonisë tekson se ka ruajtur identitetit e popujve të tjerë dhe se përfaqësimin etnik në të shikon vetëm të një akademiku të brendshëm dhe tre të angazhuar të jashtëm, historia e këtij institucioni nuk e reflekton këtë. Në shtator të vitit 2009, Enciklopedia së njëjtës akademi ishte një nga më tendenciozet, e cila jo vetëm që nuk respektonte identitetin e popullit të shqiptar, por e trilloi atë duke ngjallur një sër reagimesh nga komuniteti shqiptar në vend, Shqipëria, Kosova, por edhe shtetet e tjera ndërkombëtare. Në enciklopedi thuaj se në Maqedoni nuk kanë jetuar shqiptar. Shqiptarët kishin ardhur nga Shqipëria dhe i kishin kolonizuar këto vise pas shekullit të 16, duke u vendosur nëpër shtëpitë e maqedonasëve të cilët i kishin dëbuar më pas prej aty. Ndër të tjera, në këtë enciklopedi shqiptarët emërtoheshin si Arbanas, Arnaut dhe Shqiptari, ku kjo e fundit shoqërohej me shpjegimin përkatës në Nklapa, planinicit zbritur nga mali. Faktet ishin shtrembëruese edhe për krimin e shtetit të parë shqiptar, gjoja e themeluar në vitin 44 nga Gjermanit. Enciklopedia së njëjtës akademi thoshte se ushtria çlirimtare kombëtare ishte trajnuar nga oficer amerikan dhe forca speciale britanike gjatë konfliktit në Maqedoni, të pavërteta këto që u hodhën poshtë si të turpshme nga ambasadat e huaja në vend. Një ditë më parë, si kryeministri, ashtu edhe zëvendës kryeministri me gjithi nuk ndryshuan qëndrime rreth ides që hodhën opinion rreth një akademie shqiptare të arteve dhe shkencave. Madje Izet me gjithi arsitonte këtë fakt se nuk ka më mirë kur shqiptarët merren me shkencë dhe nuk ka arsye të ketë frikë nga shkenca, apo ideja të konsiderohet se etnizëm. Nga ana tjetër, vetë kryesia e Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Maqedonisë pranon se aktualisht në këtë akademi janë të angazhuar vetëm 4 shqiptar, 3 prej të cilëve të jashtëm.